هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذاتن درشم فيلمش فلم درم الله عز وجل، i cili na bëri pjesëmarrës të dinit të vetëm të pranuar tek ai. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na zgjati jetën dhe na mundsoi ta përjetojmë dhe këtë muaj të shenjtë. Dhe lutim Allahun Azza wa Jall që veprat tona të jenë ngritë tek Allahu Azza wa Jall të pranuara. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse vjen mesi i muajit Shaban, veprat vjetore paraqiten tek Allahu Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall në natën e mesme të muajit të Shaban e fal çdo kënd për posë di lloj njerëzve. Ai i cili ka probleme në çështjen e besimit të tij, ai që Allahut Azza wa Jall i përshkruan ortak, ai që Allahut Azza wa Jall i ka bën shirk, dhe i diti nga ata që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ai që ka nga thëresa dhe hidhërime me vëllahun e tij. Pra vëllezër të ndershëm, muaji Shaban është muaji që i paraprin muaj të Ramazan, dhe jemi ne në prag të muaj të shenjtë, muaj të më të zgjedhur, më të dashur të Allahu Azza wa Jall. Kuna këtë muaj Allahu Azza wa Jall i zbret mesajet e ti, robët e ti. Në këtë muaj zbritën libra qjelor. Në këtë muaj Allahu Azza wa Jall më shiron dhe liron qafa nga zjarimi gjenemit. Pa atë shumë të parton para se të vjen ki muaj Ramazan, 6 muaj radhazi ju luqin Allahu të Azza wa Jall që Allahu t'ja mundsoj të përjetoj në Ramazanin, që do të thot ju luqin Allahu të Azza wa Jall që të përjetoj në muaj në shenjë të Ramazanit në atë formë si që Allahu Azza wa Jall ashi kënaqër. Pra pyqe e cila parashtrohet dhe të ndërshëm, a jeni të kënaqër me Ramazanin e kaluar? A jeni ju të kënaqër me Ramazanin që kaloi? Sa njerëz janë të dëshpruar në ditët e fundit të Ramazanit të kaluar, se si na shkoloi koha dhe s'mundëm që të përfitojmë dhe mbjellim të korrim në muajin Ramazan. Ja pra vëllezër, Allahu na i mundsoj që këtë muaj të shenjtë të Ramazanit inshallah ta presim. Sa miq dhe vëllezër, sa të dashër ton kishmi në Ramazanin e kaluar, mirë po ato në realitet nuk i janë në mesin ton. Sikur që ata t'i pysmi cila është dëshira juaj. Dëshira jon është që vetëm një net të përjetojmë natën e Ramazanit. Ndërsa ti dhe unë jemi të gjallë dhe ne ende nuk kemi vendos apo nuk kemi planifikuan që çfarë të veprojmë në muajin e shenjtë të Ramazanit. Jemi eri ai që hinë muajnë e shenjë të Ramazanit dhe nuk ash i pregaditur që qëfat vepron në muajnë Ramazan. Dë gjone këtë porosi dhe të këshil
që thot në, këtë këshil që në i përcel par ton, në i përcel Ibn Rajab al-Hanbali u i cili thot ke kujdes për di qështje. E para që të ven koha i badetit e ti ende si e pregaditër për a i bat i badet. Nga se Allahu Azze wa Gjell thot në Kuran i Kerim për disa shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët në luftën e Tebukit nuk morën pjesë në këtë betejë. Allahu Azze wa Gjell e tregon arsyen se pse Allahu nuk ja mundsoi atyrve të jenë pjesëmarrës në këtë ibadet. Thot Allahu në Kur'an i Kerim: "Walau aradu al-khuruj la'addu lahu 'uddah." Sikur ata që të ishin besnik me Allahun, sikur që vërtet të kishin pas dëshirë të marrin pjesë në këtë lloj të ibadetit, la'addu lahu 'uddah, kishin bën një lloj pregaditje. Walakin kariha Allahum bi'athahum, mirë po për shkak mos pregaditje së tyre Allahu nuk pat dëshirë që të jenë pjesë mars në këtë lloj të ibadetit. Fe thebbetahum wa qila qudu ma'al qa'idin, iranoj Allahu gjunat e tyre, iranoj Allahu dhe i lanë gjendjen e tyre. Kja është rreziku më i madh, që nëse vjen dita e parë e Ramazanit e ne ende nuk kemi planifiku dhe nuk jemi pregadit se qëfar do të mbjellmi, qëfar do të veprojmë në muajnë e shenjë të Ramazanit. A nuk keni frikë, vëllezër të ndershëm, që nëse ne nuk jemi të pregaditur të mirëpresim këtë misafir, Allahu Azza wa Jall do të na angazhojë me ato vepra që jemi të angazhuar para Ramazanit. Nëse mëkatët dhe gjunat ja kanë thi korrizin Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, qëfar ngel për umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Allahu e zbret një surën Kuran i Kerim dhe thot: Elem në shrah leke sadrak wa wadha'na anke wizrak alladhi ankadha dhahrak. Ne jemi ata të cilët ta qliruam gjoksin tënë, ta hekëm brengën tënë, që këbëb brengë ta pataranu korizin tënë. Ta ndjetarët e defsirit, nëse korizi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me gjunat e pejgamberit Allah ta shranu, që angel për mu dhe për ti dhe për të qerë, pra leo të ndërsh, ardhja e Ramazanit ash alamet dhe shenjë se Allah u donë që ropët e ti të pastruan nga mëkatët dhe gjunat. Yuridu Allahu an yatuba alejkum, Allah u donë që të pajtohet me ty, Allah u donë që të çliroje nga mëkatët, Allah u donë që ta liroje supët, ti liroje supët tua dhe korizin tanë prej mëkatë dhe gjunavë. Rreziku i parë, nëse vjen koha i badetit e ti, ende je i papregaditur, ende je i papregaditur për lojën e i badetit që të prëtsë. Kja është rreziku i parë. E rreziku i ditë, se që është rasmetu, është nëse e lën ibadetin për shkak vështërsisë së saj në fillim. Gjallë ibadetit i fillim tash i vështirë. Allahu Azza wa Jalla i kanë dëshku munafikët për shkak se ata kur hinë në islam ju duk islami tyre i vështirë. Për këtë arsi Allahu Azza wa Jalla në Kurani Kerim thot: ne ja kemi përbit zemrat e tyre dhe i kemi të meru si të tyre, i kemi verbru si të tyre, për çkak se ata në fillim nuk besuan. Pra në fillim ja fillon agjerimin dhe të duket agjerimi i ran, i duket çdo ku i ran që Allahu t'i sprovon ata të cilët dëshirojnë që ta kënaqin Allahun Azza wa Jall dhe i t'i japin përparësi asaj që Allahu Azza wa Jall e ka zgjedhë për to, dhe ta mposhtin nefsin e tyre. Pa atë betejë Ramazanit, është betejë mes nefsit, betejë mes vetës tonë dhe shejtanit. Mposhtet shejtani dhe nefsi dhe ngadhnjen sinqeriteti. Pa atë Ibn Qayyim thotë:
janë disa zemrat të cilët lartësohen derisa të bojnë tavaf, derisa të rotullohen të bojnë tavaf për rreth arshit Allahut, e disa zemra dhe disa shpirë të angelin dhe bojmë tavaf dhe sjellën rreth mbeturinave. Allahu Azza wa Jalla na bën për atin që në këtë muaj në shenjë të Ramazanit na qiltërsohet, na përsohet shpirt dhe ngritet lartë dhe jetojnë qaste ku Allahu Azza wa Jalla është i kënaqur. Nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma ata ala al muslimina shahrun khairun lahum min Ramadan. Kanë përjetu muslimanët dhe një muajin më të shenjtë dhe më të mirë dhe më të bekuar se Ramazan. Wala ta'ala al-munafiqin sharrun sharrun lahum min Ramadan. E bur munafiqët nuk kanë përjetu muaj më të vështirë dhe më të rëndë se Ramazan. Pse për besimtarit është muaj i shenjtë i Ramazanit më i begatshëm, thot pejgamberi Allahu dhalike وَذَلِكَ لِمَا يُعِدُّ الْمُؤْمِنُونَ فِي مِنَ الْقُوَّةِ لِلْعِبَادِ. Për çka këse besimtar përgatitën të kenë fuqin maksimale për ibadet. وَيُعِدُّ الْفِي الْمُنَافِقُونَ مِنْ غَفَلَاتِ النَّاسِ وَأَوْرَاتِ. Ndërsa munafikat në këtë muaj para përgatitën që ti largojnë njerëzit nga ibadeti Allahut Azza wa Jall dhe harresa e tij, fa huwa ghunmul mu'min yughnimuhu al-fajir. Kjo është fitimi i besimtarit që e përfiton prej munafikut, apo në një transmetim të Imam Bejaqiut wa thad wa nikmatun lil-fajir, dhe është ndëshkim për të shfrenuarit. Besimtari fiton në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit për çkak se është para pregadit, para se të inë Ramazani, që të inë me zemër të qiltër, me shpirt të pastër. Planifikon para se të venë Ramazani, sa hatme në këtë Ramazan do t'i lexon. Planifikon se cilët vepra dhe gjunat t'i largon. Planifikon para se t'i inë Ramazan, që të këpirin fillestar të gjdo namazit të amrin në gjamin. Planifikon që mos t'i ike namazet me gjemot. Planifikon që të nxjerrë sadaka, planifikon që të bën bamirësi, për çkak se Allahu Azza wa Jall nuk e shpërblen asnjë vepër në asnjë muaj sikur në këtë muaj. Pra lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall të na bën nga ata që agjerojmë në formën siç Allahu është i kënaqur. Leo të ndersh, ne jena pranë një muajit që veprat shumë fishohen, shumë shpërblen të Allahu derisa sa i shpërblen Allahu veprat në muajnë Ramazan e din në vetëm aj. E në veçanti këtë lojtë të ibadetit që Allahu Azza wa Jall me këtë lojtë të ibadetit apo me këto veti i ka cilësua në ropë të zgjedhur të ti me lekët. Janë ata që nuk hajnë dhe nuk pinë. Pra dhe o të ndërshëm në muajnë dhe shenjtë të Ramazanit me këtë lojtë të ibadetit, ne pos që adhërojmë Allahun Azza wa Jall, pos që ja kujtojmë Allahut i badetin e dashër të ti, i përngjajmë me legëm. E nuk është e zakonshme dhe normale që ne vetëm në haje dhe në pije i përngjajmë me legëve, e pas taj në veprat e qera ti përngjajmë shejtanëve. Pra leo të ndërsh, nëse dojmë që të larsomi të ka Allahu Azza wa Jall dhe të kemi vlerë të Allahu, atërë që kushtojmë këtë loj i badetit, Allahu të Azza wa Jall duke ditë se s'ka i badet ma madhështor në muajnë e shenjë të Ramazanit se agjerimi. Për këtë arsye nuk ka ardhë asnjë hadith thuaj se i pejgamberit Allahu çfarë ndëshkimi ka për ata që nuk agjerojnë. Për çkak se ata të cilët nuk agjerojnë, siç kanë thonë dietarët, janë pakica për çka prej besimtarëve që kanë mundësi që mos të agjerojnë. Pra nuk parashikohet që ka mundësi njeriu të jetë besimtar dhe mos të agjeron. Pa ata Abdullah ibn Abbasin kur e pyet se nëse njeriu
një dit I hik dhe nuk mund të agjeron qëllimisht farsi. Si mund të kompenzon atë dit, tha Ibn Abbas, ta një jetën e ti me agjeru nuk mund të të kompenzon atë dit. Pra agjerimi ditës të Ramazanit nuk kompenzohet, apo mos agjerimi një ditë të Ramazanit nuk ka mundësi të kompenzohet me asgjë. Ajo mund të shlihet dhe vetëm me tobë. Pra ai që nuk ka agjeru dhe donë të agjerohet çfarë të vepron, ai duhet se pari të bën tobe të kallau, për çkak se vepra më e dashër në kohën më të dashër të Allahu, është neglizhu nga ai dhe ka ikë. Ai është të agjerohet për Allahu në azze o gjellë. Pa atët pe jomeri Allahu, kullu amel ibn Adem leh, illa siyam, fe inna uli wa ana ajzi o birë. Çdo vepër e birit të Ademit është për ta, përveç se agjerimit. Komentin përveç se agjerimit kemi folë, kanë thonë shumë komente, njona për atinve është që me agjerim nuk adhërohet, nuk madhërohet asë një krijesë për faqin e tokës. Filoni agjeron për filonit. Filoni ka braktis bukën dhe ujin dhe kalon epshin e ti për alonin. Nuk madhërohet asë një mbretë si për faqen e tokës me agjerim. Ai që madhërohet me agjerim është vetëm Allah. Pa atë ka thonë Allahu Azze wa Gjell, gjdo vej për e birit Ademit, ka mundësi të kushtohet për dikan qëtër. Vetëm agjerimi në kërnën kupton sinceritetin dhe devët shmërin e agjeruesit, pa atë aja shpërmu dhe unë do të shpërblej. Qka do të thotë aja shpërmu dhe unë do të shpërblej, Imam Kurtubiu ka thonë, se Allahu e ka shpalos përblimin e çdo ibadetit, vetëm se agjerimin e ka lon anonim që nuk e din sa Allahu Azza wa Jall e shpërblen agjerusin, vetëm ai e din. Vetëm Allahu Azza wa Jall e din. Çdo vepër Allahu e rrit 10 dhe ban 700 dhe sa don ai. Vetëm agjerimin e shumë fishon, deri sa nuk e din askush se sa mund me shpërblej vetëm Allahu Azza wa Jall. Pra Allahu të ndërshëm, shok të pejgamberit Allahut për këtë arsye në fund të jetës së tij, tyre çajshin, nuk çajshin pse i lishin familjart apo pallatet e tyre në këtë gjetë dunja, mirë po ato çajshin për çkak se u ndashin nga agjerimi ditëve të nxehta. Kjas Muadh ibn Jebel, kur arë vdekje ja nisi me çajt, dhe tha Muadh ibn Jebel, deri sot o Zot të kam frikë prej sodit ka unë e shpresoj në ti. Pashallahu, nuk kam pas dëshirë që të jetoj, që të mbjeli pem edhe të kultivoj bim. Mirë po, tha po çaj për çkak se po ndana prej tre çështje. E para, po ndana nga agjerimi ditëve të nxehtë. Po privona nga namazi natës dhe po privona nga mexhliset e dietarëve që mësojmë dinin Allahut. Për këtë çajtën çok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se e dishin se në këtë dunjo nuk janë më të vlerëshme se këta. Pa atë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa alam anna sharafal mu'min qiyamu bihu al-layl. Dije se nderi besimtarit është namazi natës. Allahu nuk veçohet natën vetëm me ato që i donë. Pa atë pejgamberi Allahu na mësoi këtë sunet që ne të ngritemi gjatë natës derisa të bëhemi të Allahu të dashur. Jashtë orarit punës, qeveritarë dhe mbretët nuk rrinë dhe nuk pinë kafe vetëm me ato që i kanë të veçantë dhe që i dojnë. Pa atë Allahu Azogjel ka dëshirë që namazi natës të jetë i veçuar me evlijat e ti, me të dashurit e ti, pra leo të ndërsh, ne e na pran një muajt, ko i badeti në këtë muaj, era e këti i badeti tash me e dashur të ka lau se qdo e. Era gojës a gjerusit ash me e dashur të lau se era e miskut. A nuk ja vlenë leo të ndërsh, që ne ta para pregaditmi për këtë muaj, a nuk ja vlenë që disa punë të dunjas t'i lamë, që ne të parfimosmi me erën më të dashur të ka Allahu Azogjel, tha i qëli e gjenë Allahun qëfar ka umë, e aj që e umë bë Allahun qëfar ka gjetë,
Vëlleha të ndërsh, sa nevoj na kemi në jetën e përditshme belaja sprova të ndrysh. A e dim se vetëm Allahu është ai i cili i tërheq dhe i ngren. A nuk jemi ne ata të cilët vuaj me shumë sende që e dim që ai është i vetmi që ka mundësi të keqen të banë të mirë, ka mundësi që brengën të largonë, ka mundësi që të sëmuarin të shëronë. Ja pra mu e shenjë të Ramazanit, ka arkoa që ka mundësi njeri të i drejtohet Allah të zdoajgjel me luqe, ku ka thonë për nga meri Allah, tre luqe nuk thënë prapë. Tre luqe arrinë të këllohu azogjel. Njona për atinve, luqe a gjeruasit, para qitë që a kërkeset e tu Allah, duke qenë, a gjeruash. Apo në kone iftarit, lipi Allah të shfar të duash, nga se në këtë rast, je duke i lip pasanikot, thot për nga meri Allah, e dua jenë fau, lima nezele o lima lem jenzil, duaja luqja të bënë dobi për atë që nuk të ka ndodhë dhe ajo që ka me të ndodhë. Për atë që të ka ndodhë atë mosibet, duaja është ajo e cila e largonë. Dhe duaja është që të mbronë pej të lashë dhe të keqët që ka me të ndodhë. Na muajnë e shenjë të Ramazanit, jemi në ketë i badet, dhe nëse i drejtomi Allahu sinqerisht, Allahu azze o gjellë, e ndëgjën luqët tonë, Allahu i merë në konsiderat kërkeset tonë. Letojmë Kurani Kerimin dhe shumë ajete kanë ardhë wa jes eluneke anil mahid kull të pisin ti për menstruacionet të thuaj wa jes eluneke pisin thuaj vetëm një ajet në Kurani Kerim ka ardhën nëse të pysin fjala kull nuk ka ardhë thuaj farë. Wa idha se'eleka ibadi anni, s'ka thonë Allahu fa kull inni karib. Nëse pytin ropë të mi për mu, s'ka thonë Allahu thuaj se unë e mi afer. Pa Allahu vete ka morë për si, për ka thonë jam afer. Wa idha se'eleka ibadi anni, fa inni karib. Inni karib jam afer. U gjibu da'wat e da'i dhe da'an, i përgjigjem nevojtarit, i përgjigjen ati që i lutët Allahut Azze o Gjell. Pra dhe atë ndërshëm, në këtë muaj Allahu Azze o Gjell, është a i cili e ka zbrit Kurani Kerimin. Dhe ka bon që agjerimi dhe Kurani të ndërmjecojnë ditën e gjikimit. Thot për jameri Allahut, ndërmjecojnë për njeriu në ditën e gjikimit Kurani dhe agjerimi. Ku kur kena mundësinë t'i bashkojmë këto di ibadete për posë në këtë muaj, në këtë muaj edhe agjerim, edhe Kur'an, këta të ditë do të polemizojnë para Allahot për ty. Këto janë advokatët e njeri, këto janë di advokatët e njerët ditën e kiamet, të cilët dalin para Allahot dhe thot agjerimi o Zoti madh, one jam që e kam lonë të etër gjatë ditës, dhe thot Kurani Kerimi, one jam që e kam lonë pa gjumë gjatë natës, pra kjo nën kopton se për nga meri Allah, nëse donë që ti me pas, shefat në ditën e kiametit, atër e kap jo Kurani Kerimit, dhe kërë gjero për Allah në azze o gjëllë. Pa dhe lehet të ndërshëm, vetëm përjetimi këti muajt, është falemderim prej anës Allah, që ne duhem me falemdru Allah, që Allah në i mundësoj të përjetojmë këtë muaj. E nëse ne nuk jemi mirë njës ndaj Allahut, Allahu azze o gjellë në i merë në ngrit nga zemrët tonë. Para se Allahu azze o gjellë në i ngritë nga trupët tonë. Në tregon një dietar i cili thot, takova një gjikac i cili thot, për çdo ditë kur shkojshna me gjikuen, tha një ditë prej ditëve tha ma erdhën disa dishime në zemrën tim. Gjikojshna ka thonë Allahu, a më mu pat ngritë madhria Allahut nga zemrë. Thojshna ka thonë pe nga meri Allahut, mirë po ma pe nga meri Allahut thue se nuk eksiston të në zemrën tim. Tha kaluan disa ditë, tha filloj tha dishimi të shtohet, deri sa fillova të dishoj në ekzistimin Allahut, kurse edhe pse unë gjikojshna me gjikimin e Allahut.
Derisa në kesa erë të Shejk Bin Baz. Ju anku Shejk Bin Bazit dhe tha, si ka mundësi që njeri ju të jeti uzuar, si ka mundësi që njeri ju të beson Allahun, si ka mundësi që njeri ju ta pason për nga merin Allahut, e pas taj dyshime t'i kanosës zemrës e ti dhe runa Zot të bojnë nga ato sikur që nuk besojnë. Tha Shejkh Bin Bazi, kjo është rezultat i njëni për dyvë. Kjo është rezultat i njëni për dyvë. Ose ki njeri thot ka qenën për busq i nimeteve të Allahut, ka qenë pak falemderus i Allahut. Nuk e ka falemdru Allahun Azze o Gjell për ozimi dhe hidajetin që ja ka dhuru dhe Allahu ja ka morë. Ose ka qenë i diti a i cili ka përqesht të qertë e Allahu Azze o Gjell e ka sprovu dhe e ka bon a gjendje. Pra do lehet të ndërshë, banor të gjennetit janë mirë njës nda hidajetit dhe mirësive të Allahu që Allahu Azze o Gjell ja ka afru dhe i thojnë Allahu të elhamdurillahi ledhi hedana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falemdrojmë Allahun Azza wa Jall i cili na udhëzoi në këtë rrugë dhe nuk kishmi qenë në këtë rrugë mos me pas dashur Allahu. Para ata mos u mbor vllai dash, para ata se për mirësi që Allahu ta ka dhënë. Po lutje Allahut Azza wa Jall që të jesh falemderues mirënjohës ndaj këtij begatie që Allahu të të stolisi ti. E ndoshta i privoj të qertë dhe lutë për të qertë që Allahu Azza wa Jall që aqohet i dajet. Pasha Allahun që është një në ditët e fundit që ishim në umra dhe ish një njeri cili namazin e par e falin gjamin e për nga merit Allahu. Njeri par 50 vetë, 60 vetë patar për turizm. Ndë gjoni ledhër që kiras më kalon për shtipjë dhe e kuptova se nesë u kërë ne rop ka plot. Vetëm Allahu Azza wa Jall është një. Shoqja e ti dëshiron që të viziton këtë vend. Mirë po mahrem nuk gjenë që të merë viz. Atere vendos dhe ki që të vend bashkë me gruan e ti në turizm. Dhe më tregon ki vëllau i cili e shoqroj i thakurinin gjami me këpucë. Pi tha me ki këpucë të tha nuk di mu falë. Tha banë qëfar të veproj unë, namazin e pare e fali, pas 50 viteve, 60 vite, gjamine për nga merit Allahut, të nesër më mëngjes e takoj në të reg, dhe mëfton thot hoq, eja ti blej një par të spir. Dhe mos me athi zemrën jo afrova ati, dhe po tham bleja dikuj që ashtë ma nevojtar, tha jo se di par të spir ja kam blej, disa shokve të mi që nuk bojnë namaz, kam planifiku inshallah në dhjetor me ato di këto numre. Vullneti lartë, gjeshi jo imanit, me njerë i atëroa që i ka dhe divlezë, që të cilët janë largi dajetit, ka dëshirë që të shiojnë atë që e shioj atë, ndërsa ne jemi ata që e shijuam i dajetin dhe ozimin me vite, ndërsa brevmi na për kafiqe dhe kafe, jemi ata të cilët e shijuam shijen e mbëlsirës e imanit, e i privuam të qenë nga këshije, për shpaket arsije rreziku ashtë, që të gabite që ngritet, edhe besimi dhe hidajeti nga zemrët tona, nëse jemi nga ata të cilët, nuk i bojmë i zmet dhe nuk i jemi mirjos, nda i kësi nëjmete që Allahu Azza wa Jall në dhëroj, lusim Allahu Azza wa Jall, që Allahu të naban nga ata të cilët, dim të mirë presmi këtë muaj, tin të shizojmë këtë muaj, që të ndahat ki muaj nga ne, e që me lavdrata për Allahut Azza wa Jall, e mos të ndahat ki muaj me ankesat e këllahu, wa kulu kavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pra lehë të ndërshëm, ajo që ka mbet para nesh, ajo është fusha e jon që ne çfarë të dojmë mbjellmi në ta. Çfarë keni vendosë në këtë Ramazan? Çfarë kemi vendosë të veprojmë në këtë Ramazan? A jemi ata që para se t'inje Ramazani, ta kontrollojmë një jetin dhe qëllimin tonë? Çfarë do të bojmë këtë Ramazan? Nëse thuaj,
Nëse thua se do të agjerojnë, si kur ti plot të agjerojnë. Me gjitha ta, nuk do të thotë se të gjithë që agjerojnë, janë të pranuar të kallahu azogjel. Pra doje mos, ne duhem të dallohemi me diçka, që të jemi nga ata që t'i fitojmë këta mish dhe që në kanarë për jones për jamerit Allah. Nëse thuaj, kam vendos të agjeroj dhe kaq, bjeri vetës mas, kja nuk ashe me jaftush, po duash që të thellosh dhe të vendosësh, që ki agjerim dhe ki Ramazan, nuk do të ketë, nuk do të jetë si Ramazanët e kaluar. Ki Ramazan do të ketë që tërshije, këtë Ramazan do të përkushtoj më tepër, për Allahu në azze o gjellë, në këtë Ramazan do të shkëputen nga shokët, do të shkëputen nga familjarët, do të veqohë me Allahu në azze o gjellë, për shkak se në këtë Ramazan kam nevoj që ta ushqej shpyrt. E ma pak ta ushqej më trup, trupin ankohët, smujët e lojlojshme që i paracit, prej ushqimeve të tepërta. Nuk ka problem që njeriu ka mundësi dhe vetë me ujë dhe hurma ta kalon Ramazanin. Qëllimi i Ramazanit tash ushqimi i shpirtit. Vallë ki agjerim, a do të arrije që të më ushqej shpirtin, apo do të kalojmë Ramazanin dhe do të dalmi prapë me shpirt të vartë. Ushqimi i shpirtit është që të ruhet Ramazani agjerimi, si kur që e ruhet Florin dhe Dukatin. Shokët e pejgamberit Allahu, olëshin gjami dhe ku i pyqin qka po bani, të ishin për eruj ma gjerimin. Nga kush erujshin a gjerimin? Nga grabicit, ata që ja grabitin se vapin a gjerimit. Erujshin sinin e tire nga harami. Erujshin veshin e tire nga harami. Erujshin gjimtirat e tire nga harami. Erujshin gjuën e tire nga harami, nga gibeti, nga përgojimi. Mjaft më përgojim, praf sa paku, ash mirë një list me qitë në gojë dhe me thonë, ash mbilë për përmisim. Na i shohëmi këtë shumë dudungoja, kërë këti ndojnë të të regullojnë, e qesin gazetët dhe shkruat në ta, ash në periudhën e regullimit. E sa kemi ne i nevoj të regullojmi? Sa kemi nevoj në shpirtët tonë të regulloj? Pa atë leo të ndërsh, pe Ameri Allah të fletë precis dhe thotë, mënsa me Ramadane, imanën u ehtisabe. Kush agjeron Ramazanin, s'ka tha me qkaq, me bin shmëri, e agjeroj se Allahu Azza wa Jall dhe prët ma shumë qka i dënë farzët. Tjena është i badeti ma i dashër të Allahu, farzë. Sa dhe i badet në Ramazan ma i mirë të Allahu agjerimi. Pra unë, e agjeroj se Allahu e dënë këtë lojtë i badetit. E donë për këtë arsije e abhakut, imanën u ahtisaben, agjeroj me bin shmëri, se Allahu Azza wa Jall më ka urnu, dhe nuk shpresoj prej askujt të më shpërblejeve të më Allahu. Ka thonë atër e mere mishden, gufir alehuma të kadde me min dhembi, të falën të gjithë më katët, që i kebo dheri atë ditë, dhe ashtu leo të ndërshë, të im në këtë Ramazan, pas e të im të logaritmi vetë. Ditër e kiametit, do të kalojnë letë ato që e kanë logaritë vetën. Logaritë vetën tonë, sa ke folë haram, sa ke ndëgju haram, sa ke shiqu haram, sa ke përgoju dhe sa përke me radhë që të pëndohasht para se të vijen nota e pare Ramazanit. Ja ashtu, prej veprave që duhet i bojnë para se qkelmi në muajnë e shëjtë të Ramazanit, të mormi halallëk ndaj njëni qetrit. Për jamere Allah o thotë, meni Allallëk ndaj njëni qetrit, pase ditër e kiametit, ditër e kiametit nuk jo sel dobi as dinari, as diremi, ditër e kiametit do t'ja grabitin të qertë agjerimin, do t'ja morin të qertë namazin, do t'ja morin të qertë Kur'anin, do t'ja morin të qertë ibadetet, pa allet të ndërshëm, duat gjithë qirë që ne, të morin mi Allallëk me njëni qetrit, që mos qemi prej të falementuarve, gjithashtu të pastrojmë zemrën tonë, ta pastrojmë zemrën, pas pastrimi zemrës, anë që në zemrën tonë, mos të ngele njëllë, që të gjelëzoj shtë qërëtës. Para këtë kërësie, Abdullah ibn Mubarek i thotës, nuk ka mundësi urëcija të pushon
me një zemër që i ka tri cilësi. Nuk ka mundësi që hikmeti Allah, otorësi Allah, mirësit Allah të pëshojnë me një zemër që i ka tri njënën prej tri cilësive. Hemë risk, preokopimi për risk, preokopimi madh për furnizim, e dita hasedul khalq dhe gjelozimi i robëve të Allah dhe treta cilësi, dashja e postit. Orësia nuk pëshon në këtë zemër. Pa ata po pastroje zemrën tonë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e pyeti njëri se cilët janë njerëzit më të mirë, tha pejgamberi Allahu, njeri më i mirë është mahmumul qalbi saduqul lisan. Ai i cili e ka këtë lloj të zemrës dhe ai që është besnik në fjalor. Thani ja Rasulullah, këtë besnik në fjalor që nuk gënjen e kuptuan. Çka do të thonë mahmumul qalb? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, huwa at-taqi an-naqi. Ai që është i devotshëm i pastër, la ithme fi, që nuk bën gjunahe, wala baghje, wala ghille, wala hasad. Ai cili nuk bën gjunahe, ai cili nuk grabit, ai cili nuk bën padrejtësi, dhe ai cili nuk bën hasad. Pra Allah të ndërshëm, pa atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith, men lem jeda kaule zuri wal amel e bih, fe lejse lillahi fi haqë, e një dha ata ame o sharabe, a i cili nuk i len fjallë të ndit, dhe pra të liga, Allah s'ka nevoj që t'ja lirsh vetë mëshimin dhe pyrjes, pra qëllimi agjerimit vlezët të ndërshëm, anë që ne t'arim shkallën, t'arim një pozit, afer Allah të azze o gjellë, gja ashtu të përmësohet morali, pra atë ka anë adith për nga merit Allah, nëse agjeruësi është agjerueshëm, dhe dikush e i dhëron, letja përkujton në vetës e ti, dhe letja ku përkojton ati dhe të thot, unë jam agjeruesh. Pra unë agjeroj, unë eruj agjerimin tem, unë nuk e cenoj agjerimin tem, unë e përmisoj agjerimin tem, e nëse ne në mundëson Allahu të agjerojmë, në formën si që agjeron të pejgamberi Allahu, si që agjeruan shok të pejgamberit Allahu, si që Allahu e don agjerimin, atëre ne nuk do të jemi masë Ramazanit, si që jemi para Ramazanit. A nëse ne mendojmë se agjerim është vetëm me lonë me praktisë ushqimin pyrjen, ndërsa Taravit nuk është e rëndësishme, a ndërsa Abdullah ibn Mubarek i thot, fali farzët, i khlasën la të khallusa, fale farzin me sinceritet e jo me hek gajle, fal na file, të karruben la të korruma, fal na file, për të afroash të Allah, jo që po bënë dishka ndaj Allah, se ti ma i nevojshëm je për i badetin tanë, se Allah jotë për i badetin tanë. Allah është i falemderuar, para se ti të falemderojsh, pra le dhe ndërshëm, le të jemi ma të përpikët se të të shantin në Ramazan. Le të thojmë bol shoqnis, le të thojmë bol kafiqë, le të thojmë bol të qerë në Ramazan, kemi dëshirë që ne të bëjmë pa uzë, që ta ushqejmë shpirtin ton, ta përmisojmë nefsin ton, ta përmisojmë ahiretin ton, që bara e cila ne ka lodhë supët dhe korizin të largohet nga ne, qërisa Allahu Azogjel të jeti knaqër, lusim Allahu në Azogjel, që Allahu Azogjel të ne i letëson mui, agjerimin e muaj të shenjtë të Ramazanit, lusim Allahu në Azogjel, që Allahu të ne i letëson që ta agjerojmë, në atë formë si që Allahu është i knaqër, wa akulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimus salat.